Pjesë e lansimit të këtij projekti ishin drejtuesit më të lartë të komunës së Prizrenit, përfaqësues të ambasadës së Zvicrës, zyrës së aqësisë dhe ministrisë së administratës publike. Drejtori I administratës në Prizren, Osman Hajdari, tha se me këtë projekt të rëndësishëm për modernizimin, thjeshtësimin e procedurave dhe digitalizimin e shërbimeve administrative, për një periudhë 3-vjeçare po përmbyllim gati të gjitha reformat administrative në kuadër të kompetencave që kemi si komunë, theksoi ai. Bashkarisht edhe me kryetarin e komunës, edhe me zyrtarë të tjerë, të cilët I falenderoj për përkushtimin që kanë pasur gjithsej kohë, mënyrë që komuna Prizreni, drejtoria e administratës me mbrim këtë stad, cilin sot qytetarët e komunës tonë e kanë të prekshëm, I marrin këto shërbime, mënyrë që bizneset e komunës tonë nga tash përpos thjeshtimit procedura, përpos çasjes më të lehtë që kanë në bërit biznes, komuna Prizrenit ka hekur të gjithë taksën e veprimtarisë të bërit biznes, ka shkurtuar shumë procedura administrative, ka tërhequr shumë procedura pa bazë ligjore, ka ulë kostën e barrës administrative për gjithë qytetarët dhe bizneset, andaj konsideroj që është një projekt për cilin secili që ka dhënë kontribut duhet t'ju falenderoj. Kryetari I komunës, Mitera Skuga, tha se përmes kësaj lloj projekteve ne po kryejm obligimin ndaj qytetarëve si dhe në përmirësimin e klimës së investimeve dhe thjeshtësimin e procedurave për largimin e barrierave për bizneset. Është domethënë një luks, po obligim të cilin ne kemi ndaj qytetarëve të komunës son, dhe zhvillimi ekonomik edhe përmirësimi I klimës së investimeve mundet më bë vetëm kur I thjeshtojmë procedurat. Kur bizneset nuk I paraqesin probleme bariera dhe kur ata mund të marrin shërbimet në mënyrë të thjeshtë, prandaj shpresoj që ky projekt do të kontribuojë fuqishëm në këtë aspekt dhe në mënyrë të tërthortë do të ndihmojë që Kosova të ketë më shumë investime edhe rinia jon të ketë më shumë punë edhe të zhvillojmë Kosovën. Zëvendës ambasadori I Zvicrës në vendin ton, Paulin Mentonej Gacaferri, vlersoi lart angazhimin e drejtuesve të komunës së Prizrenit për fillimin e realizimit të kësaj lloj projekteve të rëndësishme për qytetarët dhe bizneset. We are in Prizren and I would like to congratulate the municipality of Prizren. Do të kisha dashur të uroj komunën e Prizrenit për leadershipin tuaj dhe për hapat mbresëlënës që keni ndërmarrë me partnerët tuaj. Andaj ne jemi këtu për të dëshmuar njërën prej tyre në këtë qendër për shërbimet e integruara. Ju keni ndihmuar bizneset duke përfshirë edhe qytetarët tuaj për themelimin e një platforme online. Unë kam marrë vesh se mbi 600 qytetarë nga komuna e Prizrenit janë duke ardhur çdo ditë në vendin ku ne jemi sot dhe duke përfituar nga shërbime shumë efikase në kostot të ulët. Kjo është një gjë shumë mbështetëse që unë shikoj për të pasur edhe më shumë qytetarë në të ardhmen duke përfituar nga ky shërbim. Unë kuptoj gjithashtu se biznesi do të kursejë mbi 1.5 milion euro në komunën e Prizrenit brenda vitit. Ndërkaq drejtori I zyrës së aftësisë Veton Perani dhe Kujtim Gashi, drejtori I agjencisë së shoqërisë së informacionit, e vlerësuan të rëndësishëm gjithashtu këtë projekt, ndërsa I pari tregoi arsyen pse Prizreni është zgjedhur komuna e parë për implementimin e këtij projekti. Në fillim kemi zgjedhur Prizrenin jo rastësisht, dhe sa të besoj që gjithë jemi krenar dhe jemi të bindur se kemi bënë një zgjedhje të mirë me zgjedhjen e Prizrenit si një prej komunave të para ku kemi filluar bashkëpunimin. Gjatë këtyre 3 viteve kemi identifikuar dikun rreth 160 procedura, të cilat janë analizuar nga kolegët tonë, kanë ardhur rekomandime dhe shumica dërmuese e tyre janë implementuar. Vetë fakti që rreth 2/3 të procedurave të cilat janë identifikuar kanë pas nevojë për thjeshtësim, reduktim ose eliminim plot, tregon që projekti është shumë I qelluar dhe ka dhënë ndihmë shumë të madhe për banorët e Prizrenit edhe qytetarët e bizneset. Në komunën e Prizrenit, si njërë nga komunat që po ju prinë disa proceseve, falë përkushtimit, punës dhe angazhimit të administratës komunale dhe kryetarit Haskuka, ne po ofrojmë kapacitetet tona dhe mundësit për mbështetje në ofrimin e këtyre shërbimeve dhe digitalizimin e proceseve. Ndryshe, si pas drejtuesve të komunës së Prizrenit dhe përfaqësuesve të organizatave të ndryshme dhe të ambasadës së Zvicrës, ky projekt pritet të jetë edhe një shërbim me lehtë dhe I arsyeshëm për qytetarët dhe biznesit.